Rekomandim pozitiv për negociatat e antarësimit, por me kushte. I këti mendimi është Mejlinda Bregu pas takimeve me zyrtarë të ndryshëm të BE-s mbi zhvillimet në politikën shqiptare. Në intervistën e saj për Report TV, ish-ministra, aktualisht kryetari i Komisionit Parlamentar të Integrimit, vlerëson zgjedhjet e 2017-s si një kusht të mundshëm që mund të vijë në Shqipëri para se të caktohet një datë se kur do të nisë negocimi për të antarësuar në Union. Që të ketë një vlerësim pozitiv për votimin e reformës në drejtësi në Korrik. Nuk është i vetmi detyrim, nuk është i vetmi prioritet, por sigurisht, për faktin për kurajën e treguar, nëse duhet ta themi kështu, edhe për ato votë unanime që ishte në parlament, duke qenë se është një nga prioritetet kyçe, unë pres që të ketë një vlerësim pozitiv nga komisioni. Nuk mund të them nëse kjo gjë do të thotë që komisioni do të propozojë në datën 9 nëntor në tekstin e progres raportit që negociatat me Shqipërinë duhen hapur brenda një periudhe X kohore. Çfarë presun dhe çfarë mendoj është që do të ketë një vlerësim pozitiv, por i shoqëruar me kushte, ku kushti kryesor nuk mund të mos jetë ai realizimi të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Edhe zbatimi i reformës në drejtësi mund të jetë një kushtëzim, sipas Bregut. Deputetja demokrate megjithatë i përgjigjet me diplomaci për alajmërimin të Knut Flekenstein, se PD mund të rrezikojë negociatat nëse dërgon ligjet e reformës në kushtetuese. Di që ka një vendim për të dërguar ose ju e keni bërë publike më saktë një lajm për të dërguar ligjin e vettingut në gjykatë kushtetuese. Askush nuk mund të thotë që një forcë politike, qoftë edhe jo një grupim politik, në rast se ka një interes që mendon se është prekur, e ka të pamundur ose nuk duhet të çojë një ligj në gjykatën kushtetuese. Kaq. Jam e bindur nga ana tjetër dhe vazhdoj ta përsëris se detyrimet që do të lihen Shqipërisë kushtet kaviat se çuhet në gjuhën e Komisionit Evropian, do kënë të bëjnë pikërish me dhënjën e shenjave të zbatimit të reformës në drejtësi. Të hënën për Report TV, eurodeputeti Flekenstein deklaroi se pret sqarime nga PD, përse do dërgoj ligjin e vettingut në kushtetuese. Ankimimi i ligjeve të tjera të reformës në këtë gjykatë sipas tij, e rikthen punën në pikën zero dhe rrezikon negociatat e antarësimit.